Ky është horoskopi për ditën e sotme këtu në GotaNews. Dashi, të bësh diçka të re vetëm për të bërë diçka të re është një humbje e kohës suaj sot. Tani për tani, ju nuk keni nevojë të bëni diçka të re në mënyrë që të keni një ditë plot përmbushje dhe emocione. Kjo kohë është një kohë e mirë për të përfunduar punët e vogla familjare. Demi, miqtë nuk janë njerëzit që ju gjykojnë në jetën tuaj. Miqtë tuaj janë aty për t'ju mbështetur dhe për të sjellë më të mirën te ju. Pra, nëse jeni të hutuar për diçka, mos keni frikë të ndani problemet tuaja me njerëzit në jetën tuaj. Ata do të jenë në anën tuaj. Binjakët, disa detyra të papritura mund të shfaqen sot duke ju penguar në disa plane të fundit. Kjo ndërprerje mund të të shkaktojë shumë zhgënjim nëse e merrni iniciativën për të hyrë në veprim. Gaforia, energjia juaj pozitive mund të frymëzojë energji të mirë edhe te njerëzit e tjerë sot. Përfshijuni në vepra të mëdha dhe do të shikoni rezultate që nuk i prisnit. Sa i përket një raporti romantik, largoni dyshimet. Luani, sot do të ndjeni sikur dikush t'ju ketë injektuar adrenalinë në tru. Sa më shpejt që të zgjoheni në mëngjes, aq më efikas do të jeni. Kjo është një ditë e mirë për të bërë disa hulumtime dhe për të përthithur informacione të reja. Virgjëresha, është një ditë shumë e mirë për të relaksuar dhe për të menduar mbi mundësitë më dha që ekzistojnë rreth jush. Mos mendoni për asgjë tjetër përveç vetes suaj. Kjo do t'ju ndihmojë që të kaloni një javë të suksesshme. Peshorja, nëse ju kërkohet të jepni për vullnetarizëm kohën tuaj të lirë, mos e bëni këtë sot. Përpiquni të punoni për projektet tuaja. Vullnetarizmin mund ta ofroni në momente të tjera. Në dashuri, keni nevojë për impuls të ri. Akrepi, mos u trëndisni nëse kreativiteti juaj nuk është drejt fundit dhe idetë e reja nuk po ju shtrojnë. Imagjinata juaj nuk njeh kufi tani, kështu që është një ditë shumë e mirë për të gjetur disa mënyra të reja për të freskuar një nga marrëdhëniet tuaja të ngurta, atë të dashurisë. Shigjetari, nëse ndjeni i kufizuar në atë që mund të bëni, kjo është ndoshta sepse nuk po përpiqeni ta bëni aq sa doni. Shtojeni pak më shumë ambicie ditës suaj dhe mos keni frikë të dështoni. Në dështim do të mësoni. Brisjapi, idetë në kokën tuaj janë më interesante për njerëzit përreth jush se sa mund ta kuptoni. Prandaj mos i mbani ato të izoluara. Një çështje financiare ka nevojë për më shumë vëmendje. Ujori, aspekti planetar nuk ju favorizon shumë me paratë sot. Nuk është dita e duhur për të shpenzuar pa kufi për gjëra që mund t'i blini në një moment tjetër. Aspekti ekonomik do të përmirësohet shumë shpejt. Peshqit, sot ju duhet të shijoni cilësitë unike që posedoni. Gëzoni me vëmendjen që do të merrni nga njerëzit që keni pranë. Në dashuri, do të merrni disa reagime që mund t'ju zhysin në dyshime.